Policia rrugore e Durrësit ka bërë vendije se ka shtuar masat për parandalimin e aksidenteve rrugor, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që kanë shkelur rregullat e qarkullimit. Gjatë javës që lan pas, sipas drejtorisë vendore të policisë Durrës, si rezultat i shtimit të kontrolleve dhe fal bashkëpunimit me qytetarët, janë arrestuar dy drejtues mjetesh për veprën penale drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt. Gjithashtu janë pezulluar 22 leje drejtimi, nga të cilat 12 për drejtim mjeti në efektin alkoolit dhe 10 për drejtim të mjetit në tikalim të shpejtësisë së lejuar. Janë vendosur edhe 1266 masa administrative nga shërbimet e policisë rrugore për shkeljet e konstatuara. Konkretisht, 247 masa administrative për parakalime të gabuara, 94 për përdorim të aparateve telefonike, 176 masa administrative për mos përdorim të ripit të sigurimit, 12 për përdorim të pijeve alkoolike, 265 për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 9 për mungesë të siguracionit të mjetit, 3 masa administrative për mos vendosjen e kaskës mbrojtëse dhe 460 për shkelje të rregullave të tjera të kodit rrugor.